Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Falemderojm Allahun që na boni nasipën këtë javë dalim gjallë shëndosh. E në vine njëtë. Javën e kaluam e kishim njëtë ndëvim ders, unë dhe e përgatis dersin dhe mba ju dhe vini dhe ngjojni. E në këtë javë na gjithë qashtu, elhamdulillah, me iman, me bindjen e njëtë, e në me shëndetin e njëtë, ishallah s'keni pas dhe një problem shëndetësor këtë javë, për qatë që këtë një amet, 24 orë, hiq pandal, me i bo, falemderim Allahut, pak është, se një paguj mas njerë, se tash njëjmë lajme, qka s'ndodhin, qka ka ndodhë andi, qka s'ka ndodhë këndi, njeri ka fillu të fale namaz bas dy javë, prapë shofish rrugët e këqia, edin, kata, shejtan, nefs. Mirë po që këtë e mendojshë, para se me ardhë, Ibn Khaldunin mukaddimen e vete, njeri unë e përngjan njëtë me një shtetë. E thotë, si një njeri është fmi sefte faza e parë, ma pa zhvillohet, rritet, forcohet, bëhet shumë i fortë, ma pa fillon plaket e në vdes zhduket. Dhe çdo shtetë, çdo perandori që këtë e ka përjetu. Apo ne që e dum shumë perandoria Osmane, njerë ka qenë një qadër, disa bura, fmi, kur një fuqis kam pas. Me janë zhvillu, janë rrit, një të tretën e botës e kanë marë, elhamdulillah, erdhën neve në banën musliman, e tu thanë se mo ma të fortë se këto s'ka, vjen ma pa kadal, tu ratë e poshë, në sot, nuk është, është duk. E tash, e njëta vlen, hajde vëdën. Aleikum selam. E në unë gjene si pazarëgji, hajde bujron, këse shes speca këto. A më kam beq prej, kujeli, bujron, thëmë. Po në kjo një farloj dyqani, apo shesim se vape. Bojna gati për në hiret, pjekim diçka. Kjo sofra e ulemave, ishalla. Këtë sofra asë njani nuk del bosh. Se me hoxalar trish o zor të hash dë njëse, apo në tavolin me hoxalarët ty pak mund të të mbesin një dy kocin. Apo, ama këtu ku mbahet dersë që s'ka ushqim, pi dersit, pi haditheve të pejgamberit, arsem dhe e marish maksimumin 100% të rirat. E tash, po si vjen punat prishen ato shtete, prap njëci, njeri ju, ka dhe një shtet i fort prej për jasht, mirë po s'ka guximin të vje direkt të të luftoje ty, po të shka ban e lishon një shpion brenda shtetit temi tonin, e na i fillon bëje përçarja, ty prishje fitne, jep informata andej, e ne vjen puna, ti e hupish atë fuqi që e ke pas, e njëtajnë me në gjëmat. Për jashtë e kemi një dyshman të madhë, me e një shejtan, iblis. Mirë po e s'ka guzim kur gjatë bëje, inë në kejde shejtani, kjane daif asishtë. Ajet i kerime, mund do shte e lezova gabim, mirë po, trikat e shejtanit janë të dopta. Asë njerë trikat e shejtanit nuk mund neve të nabojnë sebeb të devjojmë, ose të bëjmë dhe një gabim shumë të madhë, pa e përdorat shokun e vetë që e kam brenda shpionit. Ajo e ka emni nefs. E tash, aj për jashtë, në e ka lishu që këtë mbrenda, e që kjo mund të në prishe neve atë. Aj zani mbrenda mund të mërzitet që këtu të ndetë në gjoje dersë, e në thosë, abe më shko javën qeter. Shumë vetave va ka bo këtë. Pa i son erë dhe këtu s'ka, a i mojnë gjo asë në YouTube dërësin, asë mojnë gjo asë atë hoxën tjetër, asë këtë hoxën tjetër. E për ajbe bol dole në gjami i falje, fal pak në shpi, shif, shejtani nuk i thot, ta i mbrenda i thot. Shejtani veç, po majre ka në gjoje veç thot. Ska fuqi shejtani të bëjë kur gjo, veç a i mbrenda. E tash, neve pse mbledhemi këtu, që atë mbrenda ta edukojmë, e nësi thot pejgamberi Alislam, ajo jemi ama u bo musliman, edhe nuk ka guxim as pak për shpërit e diçka të keqe. Ajo egoja që i themi në nefsi, e në ajo ndajt në disa deregje, atë kemi përmend do shta në njerë, ose nëse se kemi përmend, dhe një ders tjetër ishala dhe e përmendim që mos e zgjasim temën që në vjen. Po pse e bonëm këtë hyrje në ders, me thonë e në unë se di, nuk në gjanë, apo? Allahu Teala ashtu më qëjtë flasë. Tema është komplet që tërsend. Mirë po, njeri imba ato në djenja në zemër, apo në do në t'indaj me vlezrit musliman, e në mduke se e shohë, po bëgjo, majre kje, kitë qatë sekrete kemi. Që këtë mbrenda, së ne ndalim, së ne udheqim ne. E bon do shpionasha mbrenda, shkop njep do informata,
e në halis si kur e ka kurdisht dhe kushi, për shembol, thëmë, kushtimisht, apo, se dush një njerë shumë, s'dush kesh raporte, tash kim brenda e din sa atë se dush, si dhe të dhe bashkë qaj për para dit dhe dale, e në ajde, shta e s'hiki fesatit, apo. E po qatë për ta eduku duhet që këshu dëvim, në gjem derse, pejgamberin alejhi salatu vesselam, ta ndjekim, ma pa ato cytjet e shejtanit dhe shumë të leta, e në sëndë në boja, kur gja. E tash, me që jemi loth, pim brenda pijasht një dyshman në sulmon. E kemi artë me një vakët në këtë dynja që ka mos në kanë rëtheku haramet, e në alisë si kur në kanë bështet më për muri që këshu, shejtani, e në s'kemi ka të hikim. Mirë po, ka dë njerë në duhet dë një motivim, dë një dritaret në apet pi botës qeter, që në kujtohet ma shpesh se ka një ahiret, se dëshkojmë atje, e këtu jemi kalimtar. Bile, bile, unë thomë, nuk jemi as kalimtar, këtu gjemat, ne nuk jena betë kësaj dynjas. Cili prej nesh, kur ka arrit dhe një pasurit madhe, a gëzu shumë, i kanë kalu krejtë cikletet, jo, ndoshta në janë shtu ma tepër. Cili prej nesh, normalisht, kur a martu, elhamdullaj, ajde për hajrë, e ke bo një qahin, ke qif, sen, atja fje gëzu, bas një muje fillojnë, apo, ajde, po në kjo paska, problemet e veta. Bo e shprint, fillon 30 cent, krejt probleme që matë. Ne në këtë dynja nuk jemi, be, bile bile nuk jemi ishtë të kësaj dynjas. Për qatë hiqë më lishojmë rranjë një. E tash, si dhe shpëtojmë nga kjo dynjaja, është bashkë që kjo tema tash që dhe e flasim, ka një dritare ka dënjerë në hapet, na vjen ka dënjë isharet nga bota qeter, që është andra. Tamam. E ruja wa ma jetë allaku biha. Imam Neveviu, rahimehullahu ta'ala, në librin Riyadu Salihin, thamë bafqja, kopshti, i Salihin dhe jevlijave, do me thamë për të bon jevlija, e shtin edhe të shofish andrat të bukra. Nëse së njetu pa andrat mira, ta dish se ditën çka bësh, pasqyrimi i punve ditën është andrat që e shofish natën. Duhet kemi shumë kujdes. Edhe tash, ka shumë libra nga selefët që janë shkrujt, lidhje me andrat. Unë e kam një liber për shembull, Muaxhem i vjen si përmbledhje, ulemat që e kam pa pejgamberin alejhissalatu vesselam në ëndër. Thonë për ato ka qenë diçka shumë normale, 2-3 ditë si ka shku jeta mirë, tak i ka dalë pejgamberi alejhissalam në ëndër, i ka dhënë dhe një nasihat, regulloje që këtë se s'është mirë, e ne ka regullu. Ka ndodhë të gjemë. Për shembull, tash sa më kujtohet, Nuruddin Zengi ka pas një halife, mbret, musliman i mirë, para Salahuddin Ejubit, pak para. Apo në basë, pak para, Salahuddin Ejubit. E tash në atë vakët, ka nërë do, që shpiuna për mbrenda, pe vori pejgamberit a.s. dhe kanë desh të vjedhin vorin. Se dhe dyshman gjemat e din shumë mirë, sa i pejgamber, sallallahu a.s. e në me trupin që e ka sot ndoshta pa shpirt, ama aty, halis si ka vdek, atë moment kur e ka dorzu amanetin, si e ka pas trupin, qashtu e ka dhe në këtë sekund, se truali e ka haram të nguce trupin e një pejgamberi, e në qashtu është, si me qeni gjallë, e në jedinën e qafirët e në dyshmanëse, që ka shku njeri, në umre që shkojni, e keni pa, se qfar bereqeti aty nëse ne përshkrysh, pri aty buron, se aty është burimi, ani se se ka gjallë trupin të ashtë sënë delt hece e në të flase me ne si ka fol me sahabët. Ama në trupi ti i vdekur është krye këput 100% bereqet. E në të kalush pram vorit pejgamberit a lesinam, të marri ish frym bile është bereqet. E ta është, ka narë këto, janë kanë dhe si ustarë në gjami, si kur s'kanë pas shpi i sent, gjdo dit, pas jatsis që këshu të ashtë si shkoj gjemati. E ne të ashtë të apim të pikun që këtojnë të fyrim, të abim një grobë. Bën ngrobë që të hynë të vari pejgamberit alejhiselam, të vjedhin varin. E ta shif nëse je halif, nëse je mbret i mirë musliman. Në mora ti është veç mbret. Mirë po, veç mbreti ka mund të asose atë punë, Nuruddin Zengi shef do andra. E shef pejgamberin alejhiselam, disa erë në andrë. Thotë, hec të vori jem se së mlanë rahat. Sallallahu alejhiselam. Hajde të vori, thotë, se së mlanë rahat. Do njerës, edhe Nuruddin Zengi tasha veta ka qudë një polic, ka thanë, qka shofish jabanji? Pastroj për ati. E ne, qashtu bëhet sebe, ta ruje varin, pejgamberi a.s. po kundër hyni,
me një andër. Do me thanë, andrat kanë ndikime në këtë botë dhe ka sigurisht e ne të mira, e ne të këqia. Po thomë, ne të bëjmë njerës të mirë që të na vije pejgamberi a.s. Njerë të shohim në andër e besoj ai bereqet me mujnë do shtë të na vazhdoje që asë një sëklet në këtë botë mos në lodhe shpirtin, asë një kriz ekonomike mos në mundoje, asë një fesad shpi, aman, piktu dhe hyje, piktu dhe dale, pse? Po kur din bydhish sytë dhe të kujtojt andra. E tash Allah në boft nasip gjithve që këtu që jemi të pak të njëher i arabi të shofim në andra. Sallallahu aleyhi ve sellem. Se dhe vje një hadith dhe those pejgamberi aleyhi sallam, kushëm shef mu në andër, dhe shofim pas të hadithin, më e thonë pitash. Allahu Teala në Kur'an thot, estaizu billah, bismillah, wa min ajatihi, nga mrekullit e Allahut, do më thonë nga ajetet e Allahut, janë edhe menamukum. Menam i thunë edhe gjumit, Allahu nashtin edhe në gjum, po edhe menam i thunë rajtu fi menami, për shembu thunë arabat, e pash në andër. Do më thonë edhe andrat janë nga mrekullit e Allahut. Apo sa përparu teknologjia, shkun njerëzit në hanë, zdripën, i ranë një kruk, ku e di, gagarinim thunë vësi ka ranë një kruk mduket. Ai qetri ka shku, bile bile a ka shku, as ka shku, ku e di, a diskutohet, as diskutohet. Për mua kishte e vlerë, hiq, apo mu më intereson, ku o kibla në hanë, ani, mu qa jo më intereson. Qka është argumenti mathi Allahut? Andrat, e tarë gjithë kjo teknologji, hajtë dëkush letë na kontroloje andrat, për shemë. Apo, ose, na komentojnë beq ato andrat. Për shembull, ai shohish diçka në andër, çka do të thotë ajo? A besë kot e kot, nuk o bash kot e kot se ndikon në atë thuja emnin në se i thojnë disponimin tënd brenda dite. Të frikson, nuk dhe ma pa gjumis, dush t'im seli sytë dhe njëherë. E ta shkita to, pejgamberi a.s. do t'në i sqaroj. Në me thanë, tema është lidhje me andrat. Një shqiptarët e përmendim, apo andra kuaj, shi thunë. Pse, kuaj ta shojnë andra? Se di, valo. Thunë këshu përsende, më bon filma, apo andra kuaj. E ne ndoshta, pse e lam pejgamber në al-Islam, jemi tu i pa ato andra. Ame ishala tash mbas t'i dersi. Kuaj di, na kanë do vlazën, na kanë tregu. Oho, që kom pa pejgamber në al-Islam në andër. Bile një vla na ka thanë që këtu në dersë të mbaj, që këtu në mesi ishte i ullët. Rinte bashkë me ne, e njënte dersin, sallallahu alaihi wasallam. Ani, jo ajta në gjojë dersin tem, ha. Ka ardhë, një bereqet ka lishu edhe ka shku, qkaq? Sa i dhe, kjo ders, unë që e flasë është dersi ati, sallallahu alaihi wasallam. Qka dhe dishim ne mos ishte ajta? Qka dhe dishim ne pa atë? Si e thasht atë dersa, apo së dhe dishim të hamë, së dhe dishim të pinë? Dhe ka disa mendimet qka është andra. E kanë komentu dietarët edhe këtë. E thot, ehli sunneti, me thebi sahi që është, kanë thanë se, andrat janë një krimi Allahut, do me thanë, si na ka kriju neve Allahut, na i ka kriju edhe andrat, i kriju në ato në zemrën e ati që e ka zanë gjumi, mirë po ato janë do bindje, s'kanë bëjnë me jetën që i prekim, apo, që nuk o që shu, apo, ama ndjejmë do sende, apo, e po qato janë do bindje se në trumë brenda rinë një idrak hala i gjallë, pa e zanë gjumi, idrak mund të përthejmë si vetdije hesapi, mirë po një përqindje vogël e trunit, sa vesh t'i kuptoje mesajet e në t'i shofe ato skenat në ndër, edhe t'i ndjeje do dhimta. E në gjashme me këtë është edhe jeta e varit, aty është ki idraki në tru i gjallë, do me thanë është i aktivizuar, dhe shofim Zotin arrujt, nëse, tabi nejse, të folim ne pozitivisht, nëse jemi muslimant mirë, me lene Allah, dhe shofim bafqe gjenneti, dhe shofishat, dhe ndjesh, mirë po plus edhe diçka ka, dhe jetë edhe një idrak që i thunë që asaj, dhe nga trupi, nga bedeni, edhe trupi, dhe ndjeja ato dhimtat, ose të mirat lezetet në varë. E zaten mapa në botën, qetare komplet një botë, që 100% dhe i, përjetojmë këto që i kena thanë deri tash. Njëtësi, Allahu që ne i kryon ideat dhe mendimet në zemër kur jemi të zgjuar, po ashtu edhe në gjumë, Allahu ne i kryon që ato, dhe qka donë Allahu banë, këtu s'ka asë gjë për thanë, nuk mundet ndodhe kjo. Apo, një Allah që e ka kryon nga një hiqë, asë gjë s'ka qenë, këtë kjo botë e ka kryu edhe andrat tona,
Allahu i krijon. Një mendim tjetër është shumë i ngjashëm me këtë, thotë Allahu dërgon një melajqe që ja ka dhënë çat vazife na paraqesë neve ëndrat. Dhe çato skena që i shohim janë krejt melajqe kamarat, për shembull ke pa babën tënd e kamarat si po them si film vizatimor, po edhe si skenë ta tregon, e shohish babën, e shohish nanën. Me qenë ta shifësha qatë me lajqe njerë, ti thoma, mund be pejgamberin a.s. njëherë. Njëherë pejgamberin a.s. Hoxën te me kom pa shpesh, hoxalar kom pa shpesh. E në hoxalar që kanë vdek ma herët kom pa, interesant. Ftyrat e atyne i kom pa, ma, ishalla janë alis ftyrat e atyne. E ne pse dhe vinë tash do komentime, nëse e shojsh një njeri, mirë po se ka alis ashtu ftyrën. A është aj, apo nuk është aj? Aj është ta dini, pra. Që kjo më quditi? Haj pita është, a thomë, ndoshta mapa mund të akce. Për shembull, pejgamberin a.s. e pa me mjekër të bardhë. S'ka pas mjekër të bardhë pejgamberi a.s. Kur di që kishte 63 vjetë, disa qime i ka pas të bardhë, janë numru me gishta. A është aj pejgamberi, a nuk është? Po, prapë është pejgamberi a.s. Mapa dhe hymë në, thujemni në komentime. Dhe thot ajo me lajqja, në të andër të jebë do kuptime. Nëse dish ti komentojsh, mund të gjish një rrug të drejt, nëse s'dish, hish muhyn ti komentojsh. Mund të jenë ato andra përgëzuse, ose mund të jenë edhe qortuse pak, shif, nuk e kje halin majrë, drejto. Përëm të shuhi gjenemi në andrë, të shuhi se ka kris qameti, të në shenja se, e nuk jetë u shku mirë, hajkë the u ma shpet. Ose të shofish se shokët e tu janë të hyjë, ku edin gjenetën ty të kanë lanë për jashtë sent zotin arrujtë, të në këtë do shenja se aman, kujdes. Pse i përmenda këto shembët, që më kanë kalzu do shoka, një kom pa që i shu do andra. E tash fillojmë me hadithet e imam Neveviut, an Ebi Hurajrete, radiallahu ta'ala anhu, kale, se mjotu Rasulallah s.a.s. me kam dëgju pejgamberin a.s. duke thanë, lem jeb kamin e nubuve, ille lë mubeshirat, nga pejgamber lëku, nuk do mbese, më thëmë bas dhekjesime, nuk do mbese asgja përveç sendeve përgëzuese. Dhe i thanë sahabët, ja Rasulallah, wa mel mu beshirat, qka janë këto sendet përgëzuese? Tha e ruja e saliha, andra e bukur, andra e mirë. Ato janë sende përgëzime që kanë burimin e njëtë prej ku e mirë të vahjin pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe dhe thosë e pastaj pejgamberi aleyhi sallatu ve sellem, nga 46 pjesët e pejgamber lëkut, është andra e mirë. Se e dini, pejgamberët, alehimu salatu e selam, qka kanë pa andër, ajo ka qenë vahi nga Gjibrili, alehimu salatu e selam. Dhe ajo ka qenë obligim të besojsh, edhe obligim të zbatojsh. Dhe thonë, vahi ka qenë, fe ka qenë andra e pejgamberve. E tash ti nëse jeni njëri që jenë rrugën e ati pejgamberi, faktikish ke marrë diçka prej aty, mirë për jo që nuk bëhet vahi, po bëhet ilham, i thunë. Ulemat e kanë ndrua edhe termin, që mos jemi apo, mod nga të rohemi tash, si kur zotin e rujt i tha vitit ki pejgamber, unë e marrë vahi. Ilham, i thunë, ani. Pejgamberi që ka i vjen, vahi, e datë me hëtë të fytit, vahi, me jënë në fund, neve që ka mund të na vjen diçka, ilham, për këthet si inspirim, ama tash kur e shojsh një ateist, thot unë u inspirova dhe shkujta këtë libër, atër unë jam kundër të përdorim këtë fjalë inspirim, po të themi ilham, ani. Burimin e kanë të njëtë. O thanë, burimi është i njëtë, edhe ilhamit, edhe i vahit. Është me lajqja, si pas ati mendimi, ose indirekt, Allahu Gjelle Gjelaluhu. Hadithi tjetër, po pse i kanë thënë mubeshirat, bishara. Bishara i thunë, sendi që të përgëzon, që të bën të gëzohesh. Besheratun i thunë lëkurës arabët. Bishara i kanë thënë një lajmit që t'i lëviz lëkurat e fytyrës. Kur lëvizin lëkurat e fytyrës? Kur qeshish. E kur marrish një lajm të bukur pse qeshish dhe t'lëvizin qëto mimikat e fytyrës, t'lëviz lëkura e fytyrës, andrës së bukur i kanë thanë mu beshirat janë i përgëzuese. Për sëri e buhurere, radhiallahu anhu, transmeton, i dhe këtëra be zaman, kur dhe afrohet zamani, kur dhe vje vakti, lem të ketë ruje lë mu'min të këdhip, po thuaj se,
asnjë ëndër e besimtarit nuk dihet rend, nuk dihet gënjeshtër. Do të thonë dihet 100% hakikat halis ëndër si duhet. Wa ru'ya al-mu'min juz'un min 46 juz'an cha. Dhe ëndra e bukur e një besimtarit të mirë është një pjesë nga 46 pjesët minë nubove të pejgamberllëkut. Po si ta kuptojmë këtë? A u bë ki pejgamber që e pa një ëndër të mirë? Absolutisht jo. Ja, po si dhe kuptojmë be këtë rësë, si mund të amare një njerë një pjesë të pejgamber lëkut? Para me ndoni tash, bilat të shpi, volat të mthil, fardë dhe muhali, thunë kësa, po, më më qitë një pifese dhe marë këshu një shembul, po, para me ndoni si një form, pejgamber lëku, koncepti pejgamber lëku, të ketë një form, të ketë një form. Edhe ajo të ndajtë në 40, të përbëjt për 46 sendeve. Dhe ti ku e marrish një prej asaj, ke marrë vetëm një send, nuk e ke marrë kitë pejgamber lëku, na po. Ani temi se vetura ndërtojt për 46 delave. Volani, thuj e minë, ruçna, menjaci, kitë pastor shqipa, po, qisto shqip. E tash ti ja marrish vesh një pjesë, a uspogin ja marrë. E ne, a do të thotë se ke marrë kitë veturën? Jo, vesh një pjesë veturës se ke marrë. Edhe kjo që është, andre e bukur. Nëse i besojsh ati pejgamberit, me lene Allahot një copë, një piesë e ati dhe të vijetu në andër, edhe dëshojsh diçka me myshde. Mirë po edhe njerë të cek, zakonisht me çka e ushqesh trunin dhe shpirtin ditën, sendet të ngjashme që ashtu dhe në dalin në andër. E këtu tha në hadithi dhe këtëre be zaman, kur do afrohet zamani, çka kjo zamani? Çka ju kujtojt juve zaman, kur afrohet? Kiameti, apo. Mendimi i parë është kur do afrohet koha, do me thanë kur do bëhet pranver edhe vjesht, se atër dita me natën afrohen. Dhe janë për afërsisht, tabi në Macedonis dia vjen dë njerë fix 12-12, zbesoj se pozita geografike nuk vjen të ne. Mirë po, a vjen? Fix 12-12? O, oh, ta në botën botë, kështë, o? Dihër në vjetë botë. Dihër në vjetë. Dihër në pranver, dihër në vjeshtë. Ama fix halis 12 me 12 bëhet. Oj, Allahu Ekber. E ndoshta to tokat arabe ndoshta më shumë zgjat kjo. Ja, nisë. Nisë ajo. Mirë, mirë në këtë e kuptum atë. Mësëm të nisë. Po. Mërë të interesant kjo. E në këtu thot, kur dhe jetë koha e pranverës, ose e vjeshtës, se afrohet dita me natën në orë, do me thënë, bojnë atër të barabarta si pas kësaj që u tha, është koha më e mirë për dalë bereqeti nga toka, e njëtë si delë bereqeti më mirë nga toka, edhe bereqeti botë shpirtnore ma shumë delë dhe njerëzit shofin andra matë mira në ato kohëna. Bashë mbas të dërësit të ndjekim, a jemi tash ku jemi në pramverën e pak. 23 marë se ishte. Bas nis. Po, bas për Ramazan. Au, mashallah, në Ramazan, inshallah, me abdest, me agjerim, me namaz, plot ibadete, atër ti ndjekim andrat. Ta shohim çka do shohim. Ta shohim çka do shohim. E, atër në natyrë Allahu ashtu e ka kriju sistemin, në pranverë dhe në vjeshtësi është më evoluishme koha dalin bereqetet prej ndër tokë, edhe në botën shpirtënore më shumë më andra të bukura dalin. Sipas ti mendimi kur do afrohet zamani. Si pas me endimi i dytë, ajo ne që e thamë, që e kanë thamë edhe dietarët, sigurisht para neve, ahiru zaman, el muqarib lil qiyame, ahiru zamani që është afer qiyametit. Kur do afrohet koha e qiyametit, dhe do mbesin shumë pak musliman me Hazreti Isën, pasi ta ketë vratë Dejjalin, dhe ata musliman dhjenë më të mirit e ummetit në basë sahabëve, të ndjenë matë mirë se ne me lejën e Allahot, dhe dhe i kenë fjalet matë pastra, nuk dhe shahen, nuk dhe folin bas shpine, pra ndaj edhe andrat do t'i kenë matë pastra, nuk dhe jenë gënjeshtra. Ashtu si ka thamë pejgamberi a.s. dhe vje dhe pas të hadithi, është dheku kum ru'jen, është dheku kum haditha. Kush dhe shef andra matë bukra matë mira, aj që brenda dite përdor fjalë të mira. Ofendojsh, shajsh, i maltretojsh njerëzit, atër edhe andrat dikesh ashtu. Dhe të vje dhe kush dhe të maltretoj në andrë.
Tash se thash maltretim mu kujtu, Sultan Abdul Hamidi i dytë, vaktin e ati, ka pas një tyrbedar, i thunë, tyrbedar një, thujemni një rojtar që e ka rujt tyrben vorin e Javu Sultan Selimit. Do me thanë, pse ka qenë edhe gjamia, jo? Ka mirëmbajt edhe gjamin edhe vorin e ka pastru e kase. Gruan e ka pas shtadzane, mirë po ki tyrbedari ka qenë në krist madhe, s'ka pas buk të qojnë në shtëpi. Një dit, dy dit, tre dit, edhe më i vjen deri këtu, edhe nervozohet, edhe me atë netol që e ka pas atë shkopin, tak i bie vorit të Javu Sultan Selimit. I pengon, gjemat njerëzit që vdesin, vesh trupi u vdes, apo? Si andra, mirë po alama aktive, mund t'i pengojsh, për qatë neve si na kanë mësu, mos shkel në bivor, apo? Zatën edhe feja ashtu në thot. E tash kuj i bie me shkop, kuj t'i ra, Javu Sultan Selimit, a je mërë me mend, i bish një sultani, që sa 10 her tash që është Turqia e ka pas teritorin. Nese, atë natë në andër, i vjen Javu Sultan Selimi me një shkop, me netëll që këshu, e ref Abdul Hamidin. Dank, dank. I del gjumi, e stakfirullah, qka kjo? Ta shë hopi shejtani, ta hopi me lajqeve, se Javu Sultan Selimi në shëf. Ama këndej handajak, qka o puna? Nesër me nëzgjohet dhe e qodikë, në gjamine, Javu Sultan Selim. A keni qenë në gjami? Ato që kanë qenë me mundë një Istanbul, kanë qenë Saglan. Aty e kanë e vorin Javu Sultan Selimi, është një gjami shumë e bukur. E në qka ka ndohet, qka s'ka ndohet, e në kur tash këj pastrusi i ven interesant, një dy policë kanë ardhë, i thotë ty të thirën sultani në palatin e vetë. Ja, ja, një sultan që ka pas problem këndi me Izraelin, këndi me jonë, një andër sa i e vlerë, njësa e thirë këtë njerë të ka, i thotë qka ka ndohet të më ka dhush, nuk valla s'ka ndohet kur zhë, si shkon dërmet, qka ka ndohet që këto ditë tregom, po jo be kur zhë, ka ndohet diçka duhet të më tregish. A, i këti i shkon dërmen, thot, saglam i rash me shkop, me baston, me atë netëll i rash, vorit. E një atë regon qatë. Shkonte, s'kemi bukë në shpi, gruja shtatë zane, pi nervozës, ma dhe fugat, e një i rash vorit Sultan Selim. Thot, kalzove gjallë, se, sa net me rasë së mlenë rahat gjyshi jem Javu Sultan Selimi, e në më tha, ta gjeshat, e në t'japish një qypë me alta. Pi pasuris vetë, në pi arkës shtetit. Pjarkës shtetit e në unë japë, nuk ka problem. Po në pjarkës tënde në shpi. Tak, thot na që këto, edhe shku ushqeje familje. Nesër me në flenë rahat Abdul Hamidi. Dhe njerë vinë këshu mesaje gjemat. Besoj se edhe juve në andër, u ka ndodhë. Këto e në vetëm motivime, ani. Nuk del asë një hukëm, nuk del asë një ndiqë nga andra. Nëse me ndësh se dhe të vjeni me lajqë e ndë thosë, e, te duhet në si shtë gabime ke, gjithë të hoxalar ta kanë thanat. Kurani e thotat, pejgamberi Aleslam e ka thanat. E mos presim këshu se ndë, ama dhe një mesaj të vogël, mund të marim, sa të të bëhet pak fuqi shtytëse. Një pe aty në ka qenë edhe një andër, e jemja që e kom pa, që atë e folion pare se në mendo shok, njën sa ta marë guzimin, apo si dëshkoj shte une, kam sos gjimnazin, dëshkoj dhe bojmë hoq. Si, me një dy andrat bukra, ajbe se mund bosh. A erdhe më në Istanbul, hajde bëse taj të pres, a, mund presish. E në shkova. E që? Nëse dish ti komentuish mirë andrat, mund dalish në fund në qarë. Tash vjen hadithi tjetër. Ha, në lidhje me këtë iktirabu zaman, që këtë se kisha pas njerë dhe kjo më lashu më përstupje. Zemahsheria e thot këtë, që nuk o njeri mirë kjo, mirë, po këtë e ka pru një hadith shumë bukur. Sot, qka do thot të afruat koha? Koha e kiametit. Atër dhjen njerëzit më të mirë. Atër thot, afrimi kohës dhjet që këshu. Hatta të kune se ne ke shëhër, një vjet dhë në duket si një muj. Një muj dhë të në duket si një avë, dhë në thënë gjuma për gjumaje. Gjumaja dhë në duket si një dit. Apo, java e kalu me sa shpet kalu e sot gjumane e falë. E në mu i kaloj, veljev mu kësa, dita dhe kaloj si një orë, sigur para një orë e uzgjumë, sot namazin e sabajt ta falim, apo qërë, thjatësia dhe esosim dersin dhe shkojmë shpi. Mirë, po kjo anë negative o pozitive? Pozitive, thot është. Është alamet i ati vakti kur dhe jetojnë ato muslimant me Hazreti Isën.
thot se do ket me Hazreti Mehdiun drejtësi të madhe në botë dhe çka duan muslimant do kenë në dorë, do kenë edhe pasuri të madhe, prej qefit dhe prej lezetit të madh, çashtu do t'u kalojnë ditët, çaq shpejt. Interesant ki komentim sefte që sa vjet u bën hoç jam, bereqeti ju i xhamat që elhamdulillah. Mendojmë pozitivisht e njerë për këta, po, dhe veni vakët një vjetë si një muj, si një, pozitive që nga. Atër halas ka arthej, vakët, derisa s'ka dalë Hazreti Mehdia, derisa nuk ka zdrip Hazreti Isa, derisa ne nuk jemi ata njerës që nuk gënjin as njerë, që nuk përdorim fjalë të ndyta, a i vakët halas pas ka arthej. Qatë më bëjmë bajram me viti? Ama ne kishim për aspekt negativ, apo, se shkon kesh për ka kiameti dinjaja, e në me dëvërtet ashtu, shpejt kalon koha. Mirë po, për neve shpejt, pyti ato që ka ndodhë tërmet atje në Turqia, ka një shpejt. Nuk so se dita për ato që. Kur dhe dalin për këtyne qadrave, pale që ka thunë. Fmi që ishin mësu pargjet lunë në shtëpi me PlayStation, sot në qadrë rrinë. Në thunë, kur dhe dalim në shpejt, gjilipim në këto. Në pejtën nënën e vete, ku e kam babën? Nuk e ki e babën. Gjidi those, dhe dva e pin gurbet. Nuk kalojnë ditët për ato gjema. Sot Allah i sabër aty, ne mos i harojmë ato ani. Si ti harojmë, Allah i narujt mund të edhe nevet në ndodhe dhe njëse. Këto se ende ti mbajmë mend. Kjo ishte një hoxha jem kishë qenë, para 2-3 dite e fola në telefon. Unë kur thomë hoxha njëni ka vdek kjetëri plakën, shumë hoxha larë, kam njëni pjo hoxha larë vetëmi. Fola në telefon, tha jam në atë qytet. Një prej aty në dhe qytete. Tha kjo nuk o tërmet besin. Kjo azapi Allahut Gjellë Gjellal. Në kjo duhet miret i bret mos harohet as njerë. Sot nuk o si e shifë një lajme në fotografi, shumë ma keqë o situata. E normalisht që shteti edhe, do informata dim qefe që ta ruje pak, apo vullnetin e në atë disponimin e milletit. Sot katastrofë o gjendja gje. Ta shdo hoxalar, shofin do andra, vlon YouTube, e pash në ndërse në Stambol ndodhën tërmet, a qetri pash në ndërse në Stambol ndodhën tërmet. Ko e di, interesant. Ndoshta psikikisht, thonë mama, ndoshta dhe një isha ret për këtu. Nese, ama edhe mose, në thonë mose marim shumë nga të zemre, ama, caktimi Allahut është dhe e pranojmë, dhe dëbëjmë ajo që ka në takon neve, dhe korrigjohemi. E se asë në ka artë neve ashtu dhe një dëshkim, ti ndreshim raportet me Allahun Gjelle Gjelaluhu. Hadithi tjetër. Kale Rasulullah s.a.s. që kjo hadith? Që këtë hadith e pritshim? Kale Rasulullah s.a.s. sallallahu alaihi ve sellem. Men raani fil menami, fese jerani fil jakathati. Atë hadith parës që e lasht në gjysë që tash erth pikër ishtë temë. Në kitë këtë koncentrim të dërësit të mbajmë të që kjo hadith, e ne të besojmë këshu, si të mbajmë zemrat halis lidhut për këtë hadith, hatri që këti hadithit pejgamberit alayhisalatu wasalam të na realizohet që këtë andër që e kemi këshu andër në dëshirë të madhe. Thot pejgamberi alayhisalatu wasalam, kush më shef mua në andër, fese je rania i sini e ka kuptimin së shpejti në të ardhmen, së shpejti do të më shef mua filja ka dhe ti zgjuar. Kush e shef pejgamberin alayhisalatu wasalam në andër, do të shef vërtet edhe me që këto dy syte balit së shpeti. Ja, Rabbi, ne i besum pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na bëj nasib njerë në andër të shojmë, ma pa të shojmë. Lajet e me thëllu shejtan bi, shejtani nuk mund të amare formën ti me thot rini rahat. Nëse keni pa ndë një andër lidhje me mu, unë kam qenaj. Po së ne keni kuptu mirë te uilin, interpretimin se keni kuptu. Pra pejgamberi alayhisalatu wassalam është ai që është në andër. Sot poshtë, nëse ke pa halis si ta kanë përshkruajt ulemat ose sahabët që kanë jetuar në vakët, që e lexuam Shemailul Muhammedien prim fillim deri në fund, e ne kena një pasqyrë si mund duket ai dashur i pejgamber. Flokët si e ka pas fytyrën, dhëmbët e bukura, trupin si e ka pas, dorën e butë si e ka pas, ja puthshim atë dorë sallallahu alaihi wasallam, e tash mund ta kemi një pasqyrë me pa në andër se është ai. Po dhe mesu duk ashtu, nëse tema kalon për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam në andër, ai është, mirë po ke pa, me do temsile, me do delalete, do me thënë me do isharete e qera, është veç me rëndësi ta kuptosh mesazhin e andër. Prapë është ai pejgamberi alaihi wasallam.
Dhe po është thot, nëse ke pa vërtesi, pejgamberi lumë për ty. Çka është fajdja më e madhe, dobija më e madhe? Ke qeni dashurum të pejgamberi a.s. dhe të ka shku mali mo. E paja të dashur dhe për ty më usos, kjo jetë. Kjo dynja usos, mund vdesish rahat ti. Mund vdesish ti, rirat, se ke pa më atë ftyr. E po çka do të thot, dëmshef edhe izgjuar. Ka disa mendime këtu. Ta thom e dhatë, po nëse e ke pa, jo ashtu si ka qenë në të vërtet pejgamberi alayhiselam. Si tham parës, ta shojsh me mjekër të bardh, ose ta shojsh si i sëmur, ose ta shojsh si një gjalë i ri pa mjekër. E pejgamberi alayhiselam nga këto faza ka kalu në të vërtet, apo? Veç nga jo, me mjekër të bardh nuk ka kalu. Edhe ajo thot, ka do një isharet, ti e njeri i mirë, je në rrugë të drejt, si të vazhdush rrugën e pejgamberit alayhiselam, dhe jesh ashtu tip serios, dhe bëhesh ashtu mjekër bardh. Ashtu dhe e komentojmë, thot atë andër. Edhe me se pa pejgamberin, halisi ka qenë. E ta shka do thot kjo, do të më shef filja ka dhati i zgjuar. Thot ka dy kuptime. Ose me të vërtet në botën qeter, dhe e shef halis me sy, me lene Allahut, çdo musliman atë do ta shef, vetëm është me rancin e të vdesim me iman. Kuptimi qeter, në këtë dynja, nëse ka ra në ndo një hal të math, është në zdort shumë të math, e në s'ka shpëtimtar qeter. E në i bije sigur pak të fikët, veç duhet jetë galebet ulhal, është një term kjo. Më thanë, mos jetë halis shu i zgjum, po as mos jetë në gjum, ta shef me sy me të vërtet, ani tash doktori mund të na kallëzojë më mirë, mirë po ku e di anestezi kur merr njëri fillon halucinacion si i thuçi këtin. Ha, mirë po nuk ka bash ashtu. E pi dashurisë madhe, pi hallit madh, është një gjendje as gjum. Mirë po as edhe 100% u zgjuar se në këto kushte nuk mund ta shohim pejgamberin alayhiselatu wasallam apo. Ai është tash në varr sallallahu alaihi wasallam. Mirë po duhet dalish pa nga këto dimensione edhe mund të dvije rirahat të shpëtoje. E këto skena ka ndodhë gjenat. Në luftën e Çana Kales, kalëzojnë ushtarët vetë. Kalëzojnë. Pam, qëshit, plot pejgamber, ne pam në luftë me ne qerdhën të luftën. Këshu skena ka ndodhë gjenat. Në për luftëra qera, ka ndodhë. Paj ka qeni plagosët, ka qeni në haltë mathë. Ta shajnë, kjo qetri që është halisë i zgjumë 100%, do shta se shef. Ama kur e shef, a gjithë do, dyshman kam vdek. E kjo që është në gjendje, as i zgjumë, e as në gjumë, mirë për i shef me sy se a vërtet ka nërë do pejgamber, luftojnë bashkë me ne, na shpëtojnë neve. Shu se ndë kanë dozë gjemat, bile ka edhe libra në lidhje me këtë, parës në filim që e përmenda, e në ulema kanë shkrujt për këtë, po edhe Ibn Ebi Dunja ka shkrujt në lidhje me këtë. E ne Imam Sujuti ka shkrujt, a mund të shojsh pejgamber në arisam, shu jakadha. Edhe rastet që kanë ndodhë. E po, neve hoxha pëse s'na ndodhën, po, se i në ndodhë e veqen. 100 kazino në tetovë, 300 lokale me alkohol në tetovë, në gjdo shpi fesat, në atë shpi sfalet namaz, në këtë shpi lishojt muzik, si të thyë aty pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E duhet t'i bëjmë do kushte, pa, dvi edhe t'na shpëtoj për këtyne haleve që i kemi. Sallallahu alaihi wasallam. Dhe keni kujdeso, shejtani nuk mund të hyje në formën time. Dhe nëse ke pa atë pejgamber në andër, a i është. Po nëse të ka urdhru, thot të vrasish një njeri, të pa fajshëm. Në andër e shosh pejgamberi alayhiselam, thot vrite që këtë. A mund të thosë ashtu diçka pejgamberes? Ajo ka do një kuptim qeter, ka do komentime, ka do mesaje qera. Nuk duhet të kuptojmë halisime, evra. Njëtë si, Hazreti Jusufi, si komentoj ato andrat, apo njëni e pa në andër një copë buke në kokë, e në një zokë ja hajte. Si e komentojat, ty do të vrasin. Ta gjikalidje zogu me bukën me sen të të vrasin. A, duhet dish ta komentojsh. Dhe burimi për t'i komentu andra atë është pejgamber lëku. Imam Malik, unë e kam pyta, mund të komentojmë andra, ka than, asse si jo. Po pse? Po thota, mund t'i t'lush me vahjin e Allahu Gjelle Gjellalu. Ato jonë manaja kuptime që i vim vetëm pejgamberve. Ha, je hoq, ken gjudo ulema ose do pejgamber si kanë komentu do andra, për shembull pejgamberi alayhiselatu vesselam thot pas në andër do njerës, disa thot i kishin teshat e gjata,
Teshat i kishin shumë të gjata. Zvari qëshin edhe për toke. Disa i pash deri në gjuj, disa i pash deri në gjoks, e kështu disa i pash komplet tullak. Pyetën njerëz, "La, çka do thot kjo?" Ai mund ta komentojë këtë ëndër, unë jo. E ai pse ka thënë, kjo tesha e gjate simbolizon fuqinë e imanit, dhe thot Hazreti Omerin e pash në ëndër, me çato tesha të gjata zvar për toke, do thot imanin e ka shumë të fortë. Disa sa më të shkurtë, çash me imanin e shkurt. E tash nëse unë e shoh një ëndër edhe e shojsh dikët culak në andër, e mund të japish tash këtë komentim se pejgamberi e ka bërë. A për ndryshe, nëse zdish, Imam Maliku thot, mos gabojsh të komentojsh andra. Edhe nuk është mirë të komentojnë andra, se tash vjen hadithi qeter. Po, Ebi Said el-Hudrija radiallahu anhu transmeton, se ka dëgju pejgamberin a.s. duke thanë, kur do shef dikushin do një ëndër që ju hip buha, do t'i pëlqej ajo. Shë është një ëndër të bukur. Ta dije se hje min Allahi Ta'ala është nga Allahu Gjelle Gjelalu. Fel jahmedillahi aleyha, ta falenderoj Allahun për atë ëndër, vel ju hadith biha dhe t'ja tregoj atë ëndër, kujt, fela ju hadith biha illa men ju hip. A ti që e don me dëvërtet edhe aj që do se ty, a ti kalzoj ëndër. Më shkot dyshmanit tja ka dysh, sa ju mund tjetë një myshde për ty, ati ti hype ma shumë ma pa gjelozia. Ma pa tja mare bereqetin asaj andre, të ta komentoje negativisht, shkoj andre e bukur. Ka ashtu njera, sa po, të ka ndodhë diçka e bukur, du shta ndajsh me atë, a, shta, a, nuk o ashtu. Pe, subhanallah, shuditë me këto njerës. Për shembul, kur e hapën shok të mi këtë faqe në YouTube, unë, me më lanë për mund, vesh refresh di të bëjë laptopin, e ne t'hin YouTube vetë, e ne t'kërkoj dhe një video, kështu unë e t'hapi, upload, më upload, këto sende, nuk i disha iq, tash pizorti dhe një gjatë koronës, mi qonë të shoku, unë veç i bëjshë upload, sa unë e kisha atë, së jem një pasfort. E tash ditët e para, kure hapën e në rim tash me shok që kështu, e tash kërë e ndanë atë lejmin e mirë, thot, oh, hoqë, troku, ma e shkojnë video, qef, qëllohen, 1000-2000 views. Nishë këcen tash ki, që e kina ditë si shok, e thot, momento se ta qëllojnë për në fillim një në fund. Thot, një 10 sekunde e në ndarin. E në thom, a e lodhi shumë të raunin ki, e në të gjie këtë komentim, bravo, a qa që gëzove për nënë, se ali se kanë gjuhë për në fillim dhe në fund. Kurse dhe fitoj dhe një pare unë e pja saj. Apo, njerë jep një mund, e në donë atë që e di për vete, ta di e në vlau qeter musliman. Pse mu kini pa dhe një shërpi aty në videove në YouTube. Mu e kam ofendu dikë, përveç dyshmanve të Allahut. E ne këto dyshman të qertë, është mu japim emna, nëjse. Një dy tërerë kam dhanë në emna, apo një profesori fiskulturës, ma ka shajt pejgamberin, vonë së mbojt. Vonë së mbojt. Hiq, pejgamberin kush ma shanë, sot fmit më pyten, ku të besim, hajde, bëjmë mua beste, gjithë të besh. Me arë që këtu në gjami dhe kush, e ne me ta shajt pejgamberin, qëka i bësh? Bashë sot që kjo, thashe, hunde dhe buzë gjakje, bëj, e vras. Oh, u që ditëm, po gjithë bëj, realiteti që ajo. Po nëse së ne bëjat, a i dëmë vras, e mua ma bërëm, dihi, ili gja, ili bu, si i thoi. Al im dëshkoj, ose a i mua, ose unat. Ta bibe gjemat, s'ka, në shqiptarët gruen me nashajt për bojnë atë sopa, pejgamberin me mashajt, sallallahu alaihi wasallam. E tash, ma ka shajt dhe kush pejgamberin, se në pinë YouTube, ja, për më një të se ha, kur fiket kamera, insa e mna jap, oho. Ama ato pëse indirekte ofendojnë fen islam, shumë, nuk i lenë fëmijë dalin në gjuma, e në unë marrë vesh cili arsim ta, cili profesor, e në u kalzoj prindve, keni kujdes të aj, keni kujdes të ki, për shembul gjemat, hajde ta shif tema e api temën, emën nuk dhe jap. Ama tur përshbe gjemat, me një shkollë filore, të punësojsh një arsimtar apo arsimtare, zdi si ti thonë. Ju e kuptu temën. Zdi a ti thonë arsimtar, apo ti thonë arsimtare. A e kuptu temën? Lutë. Kjo krim, kjo më të drejta, më drejta, s'ka o vla, ka një kod, si unë që sën hy arsimtar me këtë mjekrën të shkaq, me shalë, e në me gjybe, edhe një arsimtar ose arsimtare, ja diape hakun atë që e thujmë arsimtar në gjinin mashkullore, o djape hakun asaj që i themi arsimtare në gjinin femrore, nuk flasë si pas islamit. Shif, nuk flasë si pas islamit, gjithë dush bon si pas islamit.
Ama duhet dalluhet një fëmi, kur dhe shofe atë, ta dje se, ati those arsimtare, ati those arsimtar. Ati those profesor, apo ti those profesoresh. E ne pik kjo tema. Kthehemi tash, pejgamberi alayhis salatu wassalam, çka kishte thënë? Kush e shef një ëndër të bukur që i pëlqen, a inshallah, kur i familje, mamilje, nëse ka dikush, ma bojte halal, ama, e ne me e pas kam çka të bëjo, vla. Çdo kush e ka vendin e vet. Çdo kush e ka vendin e vet. Nuk mund dalësh ti para fëmisë tim, ta reklamojsh atë ti çka mendoj se është e drejtë. Për mu nuk o e drejtë. Andrën që të pëlqen, do t'ja tregojsh ati njeri ju që do t'i pëlqeje, do më thonë që të dose, që ta donë të mirën. Mirë po kur dhe shojsh do një andrë që nuk të pëlqen, ta dishtë ajo nga shejtani, feljes ta idhë min shërriha, me njerë thuj, eudhu billahi, min e shejtani rëgjim kur të zgjohesh, dhe mos ja përmende as kujt atë andrë, as ati që donë, as ati që nuk donë. Hiq, të ne kam betë, apo... Kalzuja ujtit, ujti e merë, mos e dëkur për dolapi mund të njoje. Hiq kërkujt më ja përment. E ne hiq mos u frikë, thot pejgamberi alislam. Fejnë në halat e durruhu, kur gjosën të bënë. Mos u frikë, kur gjosën të bënë. Në rivaje qeter, thot, kur gjosën të bënë, fel, jenë futh anë shimali i thelathen, treher, le të pështy pa langë. Ne fethe i vjen të pështysh pa langë. Bosa ka i vjen të përshtysh me ujë, me langë, më thonë, halis pështajmë, ja, shkëllbasë qesish. E tashtë në pikë të natës me patën e shoqen këndek, e kujdes, mos ja që i gjumin, dhe që këshu, pu. Në me thanë, qka thoshte pejgamberi, sam një andër të keqe e shojsh, pështysh në të majtë, tre here, pa pështysh në vërteqë, thate në gjerish. Ajo një sebe për të largu ma shumë shejtanin, plus edhe, Felje të hawal anë gjenë bihi ledhi kane alejh, të këthet në anën qeter, shumë ke flitë këndeje, ke patë andër të keqe, të dulë gjumi, e udhu billahi min e shejtani rajim, tre herë që shumë, në bjerë kane qeter, në flejë rahat me lena allat, kur zëzët në atë. Kjo meselja të pështymes, dhe njerë kalon edhe për namazet, ama mos e bëjnë. Në namaz nëse të vjen të qeshish, ta dishtë se të kardhë, shejtani t'i kalzon ato skenat, au sa interesant, me qesh që aty, shkon edhe namazi dhe abdesi prishet, si pas me sebit ton. Me qesh në namaz, me za sa të njoj edhe aj qetri aty, leqe namazi plus edhe abdesi të prishet. E tash kur dhe dalish pijamis, ta dishtë se hiq nuk dhe qeshish, se ka qenë kote kote sken. Vec shejtani t'a ka zbukuru. E tash ka ndodhë që këshu, e ka ngju hoxën njeri, se hoxha ka thanë, nëse u vjen të qeshni për mbrenda, pështyni që këshu në namaz tre herë. Nuk o mirë, këtë mos e bëjnë. Pse nuk e bëjnë, mos e bëjnë, tash dhe e vërtetoj pse. E ne ka ardhë njeri, Allahu Ekber, e ne pale qka e kujtu diqka në një film, qka e ka pa, e ne pështynë në të majtë. Haxhia këtu e kanë gjullë, gjibon beki. Këti prap i ka ardhë, qeshe, prap ka pështy. Një sa atë këj, haxhia, dhe këj pështojsh vete. Ka thanë, shejtanin. A shejtan duke mu, në hajvan. Qatë botën shqiptare në këto hadithe duhet pak ma me kontrol t'i marim, në këto mesele, se keq kuptohet. Edhe një hadith edhe mbaroj me lene Allahot, hadithit 844, an Ibn Esqa, Wathile Ibn Esqa. Qa dhe thot dyer Esqa e përdorëm, do me thanë kjo Wathileja, babën ja ka në qujtë Esqa, me siguri kur i ka vdek baba, gjalit ja ka vëmnin, Esqa. Kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inne min a'dhamil fira, një prej, thuja emnin, një prej gënjeshtrave, një prej iftirajave, shpifjeve, matë mdhaja është, e njedeje rajullu ila gajri e bihi, pretendoj se është fëmija i diku qeter njerëju, e të ndroja thuja emnin prej ardhjen familjare, dhe e dyta, kjo s'ka të bëjmë me temën ton, dhe kjo e dyta, e njuri e ajnehu ma lem tëra. Të those, sikur ja kanë pa syt atë andër që se ka pa. Eni me sy, sikur e shofim, se ne jemi mësu me sy të shofim, apo? A në andër nuk shofim faktikisht me këto sy, me sy të shpirtit shofim. Mirë po ashtu ka thamë pejgamberi a.s. Një prej gënjeshtrave matë mbëdhaja qenka edhe,
Thuish sikur e kom pa që këtë andër, që këshu ka ndodhë, a faktikisht nuk e ke pa. Pse? Ajo ishte një burim nga pejgamber lëku. E në ti tash faktikisht bësh iftira në emën të Allahut, sikur Allahut ta ka quat që faktikisht ti se ke pa. Dhe treta, e u jekul ala Rasulillahi s.a.s. malem jekul, ose të thoste diçka, të thoste dhe një hadith që faktikisht pejgamberi a.s. atë nuk e ka thanë asë një herë. Për qatë gjemat kur shofim këshu në Facebook, në statusën, në WhatsApp, send, ka thanë pejgamberi a.s. pak ma me kontrolani. Doshta s'ka thanë halis, hysh në iftiran matë madhe. Thush diçka që pejgamberi faktikisht se ka thanë. Për qatë ulemat, nëse nuk është ai hadithi sahih direkt shu, kam thanë, eu kema kal, ose qashtut si ka thanë pejgamberi a.s. Do të vakin, do shta një shkrojnë gabim e transmitove, po thuj direkt ka thanë pejgamberi. Po, transmitohet se ka thanë, ose kemi dëgju se ka thanë, ose qashtut si ka thanë pejgamberi a.s. Mirë, me këtë mbarojmë edhe këtë ders, Allahu ju shpërbleft, e në hatëri këti dersi ju shpërbleft me andrat të bukra, nëse keni këshu ankthe andrat këqia, ato ndikojnë në disponimin brenda dite, va largoft Allahu Gjelle Gjelle, sidomos fëmijëve va pastroft ato andrat e këqia nëse i shofin, edhe një e këceva atë nduket, hulum i thujnë andrave të këqia arabisht, e në kategorinë andrave të këqia hynë edhe ato andra, që kur zgjohet një mashkull që ka hynë pubertet, duhet mare gusëlla, po, edhe ajo është nga Shejtani, normal është, apo muslimanit faktikisht vetë qashtu duhet t'i ndodhje. Ama për fatkeqë sot, trejt, pak ma ndryshe, veprojnë Allahu i shpëtoft. Mirë, po, tash këtu e kam edhe një thirje për prindët, vjen kesh tash, në gjojnë edhe nana dërës, ama realitet o kjo. Vjen një talebe në xhami, mashkull, e diktohet se ka hynë pubertet, apo, selamu alikum, hoxha, thot me zatë trash, apo. E në, ajde tash, lezoj e kuran, thot hoxha, së në lezoj sot. Atë nuk jetë caut së thush së në lezoj, apo. E ne më tha, ojo, së në lezoj sot, e ne mora vesh, ta ma. E ne kur shkun, beton vesh një atë dy shok të ati, me ato me siguru është ma i lirë. E ne thash, hajro da, qka, po. A di se nuk ban këshu të hecish, nuk ban të rish këshu. Po, be o zhenë, une e di, ama. Thash, më kanë dohë e disa herë, thot. Kam lujtë futbal, themi. Jam gjersu edhe jam lajtë. Atë në atë konflet, hulum, që këtë e kam pa në andër, kur jam zhjunë më njësë, atë është prapë të lanë. Më qërton nana, thot. E dishë se bojleri struja se. E tash turpnojëm t'i kalzoj se qekshu, qekshu. E mashkull, këj, na. I thom, kalzoj, ba, ja, baba, i që ma i smerfesh. E në rinë tash gjallin nga turpi i prindve, rinë fan një shprejhje pa gusëll, ndoshta disa ditë. Për qatë jemi matë kuptushëm. Shqyqyr që fundi t'i ka ndodhë në andër, be që matë. Ku kemi ma ashtu tri? Mire, ne këta kemi parasysh, ani, prindve një thirje, një kuri këshil, zi që ka të thëmë, fundi, bankor se shovish, lehyen e lajt, rahat, mos rije, gjunup, mbi tok, amin. Velhamdulillahi, Rabbil Alemin, El Fatiha. Allah, mësallam.